A keni menduar ndonjëherë për punën më të keqe në botë? Dikush do të mendonte se ai e ka punën më të keqe, sepse ka shumë punë dhe një rrogë të keqe. Por burrat e guximshëm në Indi do të buzëqeshnin vetëm me trishtimin në debate të tilla. Ka shumë punë që ne nuk mund ta imagjinojmë t'i bëjmë vetë, dhe shpesh harrojmë se mes nesh ka njerëz që sigurojnë jetesën nga një punë e tillë. Shumë herë janë punat më të këqija që kontribuojnë në një jetë përgjithsisht komode. Disa detyra janë të këqija dhe të tjerat thjesht e rekeqe. Të qenit inspektori kanalizimeve ndahet në të dyja kategoritë. Detyra e përditshme e këtij profesioni është inspektimi i kanaleve. Në të njëjtën kohë ekziston një probabilitet relativisht i lartë i shfaqjes së sëmundjeve. Të armatosur vetëm me shtyllë dhe pa asnjë mjet, ata zhyten çdo ditë në kanal për të zhbllokuar kanalizimet e bllokuara në kryeqytetin e Bangladeshit. Ata nuk kanë as dorëza dhe nuk mund të ndërrojnë vetëm një mask për fytyrën. Ata thithin miliona baktere çdo ditë, duke e vënë veten në rrezik të lartë të kontraktimit të një infeksioni. Kur të tjerët ankohen për punën e tyre, ata mund të buzëqeshin vetëm me trishtim. Jeta e tyre e përditshme përfshin më shumë papastërti, erë të keqe, feqe dhe urinë nga sa mund të imagjinonte një person mesatar. Pjesa më e keqe është se ata fjalë për fjalë lahen me gjithçka që na bën stomakun të rënkojë, vetëm duke menduar për të. Kushtet e tyre të punës janë të paimagjinueshme. Ata fitojnë nga 90 deri në 120 euro në muaj për punën më të neveritshme dhe të çiltër vetvrasëse. Kjo vlen vetëm për punonjësit me një kohë të plotë, si për marsit marrin më pak se 6 euro në ditë. Mirë po rroga e dobët dhe era e padurueshme nuk janë më keqa dhe për këta zëtrin që punojnë pa asnjë pajisje mbrojtëse. Që nga viti 2017 një prej tyre vdes çdo 5 ditë. Që nga viti 2008 ka qenë mbi 573 persona. Më të keqen e përjetuan edhe Vishal, Pankaj, Sarfaraz, Raja, Umesh dhe Pradep, të cilët punonin si pastruesit e kanaleve. Asnjë prej tyre nuk ishte as 25 vjeç kur udhëheci i dëboi në një cisternë veturinash nga e cila u kthye vetëm Pradep. Djemët e tjerë vdiqen kur thithën tym toksik nga jashtëqitjet si zakonisht, pa pajisje mbrojtëse. Historia e tyre është largë nga e vetmja. Çdo ditë dietra burra zbresin në gropa të erta e të qelbura për disa euro për të ushqyer veten dhe familjet e tyre. Ata kur nuk e dinë nëse do të kthehen në shtëpitë e tyre. Ata që mbijetojnë mund të vuajnë nga sëmundje të lëkurës, dëmtime të shikimit ose mushkrive deri në vdekje. Pjesa më e madhe e parave që fitojnë më pas shkojnë për shpenzimet mjekësore. Ata tani po përpiqen të luftojnë për të drejtat e tyre, por derisa të ndryshojë diçka thelbësisht, ata e dinë se për 5 ditë do të kenë një protestues më pak. Ata duhet i paguajnë të paktën $1000 në javë, por nëse ai vdes brenda pak ditësh nga të sëmundje të ndryshme infektive, duhet i dyfishojnë pagën, thot një nga përdoruesit online. Pak njerëz e kuptojnë se çfarë bëjnë pastruesit e kanaleve. Ata çlirojnë tubat e bllokuar dhe kështu mbrojnë banorët e të gjithë qytetit nga përhapja e infeksioneve të rrezikshme. Ende mendoni se puna juaj është më e keqja?